Se s'bën mu përzi. Ani fali ka kamera thuj, të maj thuj të luta. Po zotë, s'bën mu Jo, përzi qëra me pet maj kurgjë. mirë kë. Jo, të bëj Jo, një vëllai, gjë pit për kësive tu. maj mirë je. Të, Pit kësive kejve maj mirit dhe të du se ti je. Të e pranove s'bën me thonë Zoti unë gjykëm. Se ka me dënu Zoti edhe Na këtë. ti ku e fol, Po, kur jo. bravo, Kore, më mos unë jep e di kush. Malboshe Unë e me thanë se jo, thanë jo falendaj kush mu. publik, edhe popull kush ishin. He? Na nuk e kemi ditë që Skënderbeu unë Lezhë e ka ngrit flamurin. Di Malbosha e ka ngrit në Lezhë ta Skënderbeu. E që të e kam E një pyetje tjetër. A çka po mendon për këtë debatin e Adriana Matushit edhe generalit Sami Lushtakit që i keni ditas? Di ai ke po që janë rrugë. Po, nuk i kum po ofert. Ah, Nuk kum kanë ofert. ja, da, të kanë rropës për do me fuj. Ja. Jo, vëllai, e di ti fort mirë. Vëllai e di fort mirë që janë Vëllai, rrugë fort me mirë, e di, zveti. po nuk do mu deklaru. Çka po mendon ti? Po nuk e di pse S'ban janë me rrugë. shoh generalat e luftës, veç a pajtoni? Po s'ka janë rrugë. Sa ka dhënë ndërhjeqje pe që ka fituar Albin Kurti? Unë për Sami Lushtakovic e di, në luftë u kom bashkëluftari dhe më shoh. Absolutisht. Edhe votat numër 1 për kryetarëve i fitoi ma i keqin kot, votat numër 1. Ja, sa ma i keqi, nuk është ma i Jo, më keqi. keqi, s'tha më. Ja, Ja, jo. Po votat ma shumë ti ka fitu Sami Lushtaku. E vërtet, bravo. Do të gjini shkoj ka që ka qenë. E sa ka dhënë ndërhjeqje Shaketi thon? Po, kështu i thonë, kështu i thonë që pe që ka fituar Albin Kurti, sa ka dhënë ndërhjeqje për PDK. Vallahi shumë, mërgot për shumë. Të rejë që s'ka dhonë. Ja, po, do Jo, të vallahi, po. Edhe ka thonë, Vesh po, një, ku du me kur Albin Kurti ka dalë maj forti. Asë një pushtetar të LDK e Aleancë shka ka post, nuk e ndalë forti Krejti Albini. ka shkel. Pse? Krejti ka shkel. Pse? Krejti ka shkel. Albini ka hypë pushtet asë një pukorin, asë një gjygjin, s'nin për pushtet, asë një policin. Që kjo që ka qitë benzin policëve. Dhe Albini ka dalë maj forti. Hashim Thaçi ka respektu, Aramushi po, Fatmi po, krejt kanë respektu shtetin. E po, Ai po. vetmi Albini nuk nin për gjyqin. Rozeta Hajdari. Pa pret. Po, hajde. Rozeta Hajdari, E pse s'kan gjyq? E prokuror. Ka orë thirrja, s'u ka orë thirrje, një muj ditë s'u ka orë thirrje. Veç me rana, ata lona edhe këto Ja, në pa lebre. po. Hej, Maliq, prokurorët më kanë janë punë. Prokurorët më kanë janë punë. Prokuror? Po, me cilën parti janë punë. S'ka parti prokuror. Po, jo, shu, Ja. Vallahi, po. As gjykasi s'ka prokuror. Vallahi, po. Ja, Vallahi, të Hashimin një kohë, ata fijem fije. po jo, po ju një Pa, tranu. shu, zotin, po. Vallahi një tranu ju pju do këtë Jo, keq. jo, po, nuk- Keq mirë ju do këtë keq. Vallahi, Keq, që na keq tranu, ju do e këtë na keq. jep kur ma në rregull, se Ja, na ja, punë. ja. E, Leçkaman, a ja, gjithë ishe Leçkaman pa blokit atë natë? Ha? Me Leçkaman. Po se në Pasha, për prapë ta zotin, këni ju do këtë marë. Zoti fuqi plot thot, gjona që ja kum dalu mos ja lënoni E, ta vesh me edhe po, ta vesh me Bablok. E pse po thonë që ju vetvendos, ja, po thonë kështu i kum një fjalë që jeni shumë kundra UÇK-s, a është e vërtet? Qysh? Vetvendos, ja, jeni. Vallahi, as u kon kur, as ko me kon kur, u që ken e ka armatues me krejt që kur, që një, po, që, po, hej, po. kur, që 20 vite, kur atë armatim, së kon, as e ka bli Hashimi, as e ka bli njeri gjallë, jashtë në Albin Kurti. Komandanti që kom përpara e fisikes e harruve emnin, Ha? sot du Rama Roma. Shumë, jo Rama Roma i tjetër jam. Kadri Kastrati. Kadri Kastrati. Po. Tha, shumë keq i po i shpollin murrëm kësi armë, murrëm kësi armë. Pse i kam për politikë? Edhe vërtetën. Bletën për Turkisë, thonë, t'ja për kallëzon Hasmit çka kia? Apo kallëzon shpitonë çka kia? A unë në tonë? Hasmit? Unë s'kallëzoj Një çka ditë, një ditë i Hasmit se mund nuk do me të rrok. Këto janë propaganda me Mund nuk do me të rrok. Qërë nasha kena bo? Vallahi, A Serbia po, hej. krejt ishe. Po, qyre, me Ja, kuni bre. lig, kapet gjithkush, se me kuni forcë, dypen të Ja, pa ja, kapësh. ja, ja. Pasha Ato- zoti, po. a parte veta Jo, jo, do në mua Albania? Pejturi ka tjerë, Po, po, paret janë shteti. a mu kjo është e vërtet. E, Bablok, e çka mendon ti, domethënë, qysh, a keni me bo presidentin tash? A mundi me bo presidentin? Po, si, po, jo, gjithqysh? E çka nëse s'ja vopin votat ata, o ma keq për këta për juve? Vallahi, ma keq për ta se Hey. për mua jo, se Pse? për neve në kush ma keq. Pse? Na i kemi fituar votat. Jo që me to, pa to duhet me konë. Sadri. E kush me na- veç ta Amerika, Amerika është. Kur del me vota, kush ti voto, kush ti fito votat, i jep dorën, ja po përhajnë qatë dhe thot, edhe na me ty jem. E ju, çka jeni, çka të mirën keni ju? Pse s'moni me neve ju? Po çka? Seriozisht, Ja, bjeshe, tu ti je sjell kundër një sherr shtetit. më i madh te Kundër presidenti. shtetit është ky. Pse? Ka i këshellon ti Te president pasi me president lesh. dojnë me zgjedhni të jasharëve, e opozita në qoftë se se votojnë Albin thot, "Çe, Jashar, këta opozita janë kundër jasharëve, me fitu halo vota. Krejt për vota. Sa Albini nuk do të që i do Jashar.